kone e Barisha i Qirit, shërbimet ruse bën operacionin më spektakular, më poshtrus në Shqipëri, dhe eshtën, dhe shishin ton, dhe shërbimet amerikane. Qa bën ata? E të marim Gërdecin, shkurt fare. Dijet në Gërdec, Sali Berisha dhe Fatmir Mediu donin të vitnin, të bënin korupcion, të fitonin para. Por një aspekt është ky, një aspekt është ky tjetri. Ata që e shpërthyen Gërdecin, e shpërthyen pikrish në 15 mars në përvjetorin e vendosjes të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane 15 mars në Tenjë dhe pikërisht 2 javë para se të bëj samiti NATO-s Bukuresht, ku pranua Shqipëria. Pra, shpërthimi i Gërdecit mund të kishte ndodhur në 20, mund të kishte ndodhur në 30, mund të kishte ndodhur në 10 shkurt. Ata e bën në 15 mars. Dhe këtu nuk ishte as aksident. Ti mendon që këto janë kode? Aty ishte shërbimi sekret rus, që ishte kundër atë vit samitit të NATO-s, mos harroni ka qenë një vit shumë i tensionuar 2008. Ka qenë viti i luftës në Gjeorgji. Ti thua që Gërdecit i ka vënë shkëndijën shërbimet sekrete ruse. Gërdecit u vënë 15 mars në ditën e lidhjes marrëdhënieve shqiptare amerikane dhe s'ka asnjë raport në shish për këtë. Vetëm unë kam shkruar atëre. Dhe dy javë para samitit të NATO-s ku duhet pranoi Gjeorgjia dhe Ukraina dhe ishte kundër Gjermania dhe Franca. Pikrisht Gjermania aty do ta ketë ambasadën, se Gjermania e solli tërë muaj, kur refuzoi futjen e Ukrainës dhe Gjeorgjisë në NATO dhe i la Rusisë do të në Ukrajinë e Krimesot. Tani, kalojmë të tjetra, në vitin 95, shërbimi sekret luft, rus, në kulmin e poshtrimit në luftën në Qeqeni nga Qeqenët, që e poshtruan ushtrinë ruse, e detyruan të bëjmë marveshje Jelcinin, atëre të pranoj Qeqeninë e pavarur, arriti bëri në Shqipëri një operacion shumë spektakolar të ndikimit të opinionit publik. Do me thënë, së shërasishme ajo, si doli pikrish në atë kohë fjala Qeqen për veriorët në Shqipëri. Këta që e thoshin, e ma e se një fjalë qush, do me thënë, mirë këta po i quanin me përbuzje Qeqen veriorët, po këta që të tjere, qar ishin Rusi, ishin këta, se këta thanë, ne jemi Rusi, ju jeni Qeqen. Ka qenë një operacion si u për apa jo fjalë. Ajo fjalë është qenësi për të kuptuar dhe fakti që Amerikanët si kanë kushtuar rëndësi, kur KGB-ja ruse dhe shërbimet e sotme ruse, i kushton një rëndësi shumë më të jashtëzakonshme se CIA atyre që quhen operacione influencuese të opinionit publik, ndryshe propagandë e zezë.